Telebingo! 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 Shpar, 100 sekonda në shpar, loja që preferuar! 1 milion! Cambia el paso. Lushnja, 1 milion! Nga rota e fatit sot janë vledhur më shumë se 4.600.000! Mbi 12 milion! Bingo! 13.727.000! Ja ku janë të gjitha zarfat, edhe rrogat e Telebingo, edhe makina, miliona! Shtu do t'jene dhe avën që vjen? Luani me ne, fati do t'ju drogasë!